Ato më prish në erë, atë pasha dine i mauna. Veç jam të këshirë, jam të këshirë, ku ta prëm leje dhe që vetë vetën se din ko e ka. Farë, qulli për gastë. Burë, burë, jam kam e nësë nga burë, për këtë bërëtë s'ka në kam. S***a burën e në s***a. Po ishe të la vera, ishe ato të lip djerë shëtash? Ha? Cigara? Në hende vetëmi? Ishe të vujt? Të vujt për dashuri. Lohë, të ku kanë dashuri. Ku di une për çka mërë e vunde? Une di për vetën të eme, ti di për vetën tonë. Se të gjdo një rritë? Më rrë dy. Së këthej përgjigjën dy. Andrea! Janë që shtonë, zëmëzim. Te na nuk janë më zëmëzim. Unë e ramësa për burni, edhe për këtë për desë. Se dhe gjë ka nejt me ti e i ki dal kundra, bardit e kejtëvi ju ki dal kundra, edhe mund ke dal kundra. Për ta, e sot më ta bon... Hitë për zotin. Për zotin kundra, vëndra. E do vje puna shifë. E shë këtë do dhëtë se Maria pove me folë me mu, e kap ke, shht, në thamë ke kam. Se leo Marin, se Maria o shoqa im, unë i kam thonë Maris, po shë a i s'ka shonë të klasë me Maris. Shonë shonë buti, këtë shonë kategoria se Maris, ase asaj, asa asaj, asa asaj, as njëmës. Da në vërë se qdo një i të rëkove vetën, merë këte, se e kishë imi ka dreje, Mja këta me të mirë o gigante o që... Po e di jo në burë! Kujton kë ishte 7 vjetë që ishte 3-4 vjetë që kujton se dhe korruptoj këtë. Le, ma që farë gigante... A di që më pëllqem o këtë qëni se s'fli s'ka shok, për zotë. Në sinë, nëjë në burë, o zotë ni. Në këtë folmi, folmi me që të ndryqë, jo kështon, kili vini, mini, mini, mini. Si pilitaun ka. Pra ma tha mund, po së fadis dhe isha me banë për shumë teatr. Të shku me flejt, tam ka me ngejli hautë, dhe se e përkraj që tha gzimin. A, për zotin. Për zotin, po. Tash. Pa do me diskutu ma e bejti. Pa lene se... Fajnë e kam unë që i kam të gjithë dhe shpis kundra për këto dy. Si të mos për te hi. Ska fajnë e sa ke mirë të... Ndalla dhe bardhe, që po në bardhen e kam pas person shumë për afer në zemër në shpirt. Dore kundër për te, se me noje sa është qoni mirë.